Shkues të nderuar, mirëmbrëma. Pas publikimit të draftit për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, qeverisë së Kosovës po i kërkohet që kjo çështje të diskutohet vetëm në kuadër të marrëveshjes finale me Serbinë. Pozit, opozit dhe njohës politik theksojnë se secili propozim apo draft që merret me zgjerimin e kompetencave të asociacionit nuk duhet të merret parasysh. Asociacioni komunave me shumicë serbe në Kosovë vazhdon të jetë temë diskutimeve, si në skenën politike kosovare ashtu edhe në qarqe diplomatike perëndimore. Së fundmi kjo temë është rikthyer në diskursin politik bashkë me draftin gjerman, sipas të cilit asociacioni është entitet i lehtëshëm i krijuar në vijim me marrëveshjen e parë dhe kushtetutën e Kosovës. Këtë çështje konsiderojnë të jetë ndihshme si pushteti ashtu edhe opozita. Hakia Bazi vetëvendosjes konsideron se nuk duhet lejuar të krijohen mekanizma institucional që sabotojnë shtetin nga brenda. Termi asociacion duhet jetë kaq i ngarkuar sa i përket për idesë që kjo përbën ndonjë problem. Problemi është me insistimin që të ketë kompetenca ekzekutive kjo paraqet pushtetin e tretë, mes atij lokal edhe qendror. Këtu nuk bëhen tolerime dhe ju mund t'a quani kokëforci, mund t'a quani kushdo se çfarë do tjetër, por nuk duhet lejuar që ndërtohen mekanizma institucional që sabotojnë shtetin nga brenda apo krijojnë një Republika Srpska. Kujdes në lidhje me asociacionin kërkon edhe shefi grupit parlamentar të AK-s Besnik Tahiri. Thotë se çfarë do tendence për ta anashkaluar vendimin e gjykatës kushtetuese është shkelje rregullimit politik dhe sistemit qeverisës që ka Kosova. Ne nuk e marrë ndo një draft, çështja e asociacionit do duhet ishte çështje e diskutimit që lidhet dhe më thonë me marrëveshjen finale. Vendimi gjykatës kushtetuese është i qartë, i prerë, duhet vetë qëndrojmë në të. Çfarë do makinacioni, apo çfarë do tendence për të kalu atë vendim, është dëmtim i rregullit politik dhe sistemit qeverisës që ka Kosovë. Analisti politik Kartan Muhaxhiri vlerëson se në asnjë mënyrë nuk duhet lejuar zgjerimin e kompetencave të asociacionit. Qeveria Kosovë duhet ta ketë vetëm një vit të kuqe, ajo është mos cenimi i funksionimit normal, strukturor, institucional të shtetit Kosovës. Pra çdo format i asociacionit që nuk e pengon funksionimi normal të Kosovës dhe nuk është në kundërshtim me kushtetutën, unë mendoj që duhet që të merë në konsiderat si pranueshëm. Javën e kaluar u publikua një draft për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, e cila u tha se është përgatitur nga një organizat jo qeveritare gjermane. Mirë po kreret institucional të Kosovës i cilësuan vetëm lajme të rrejshme. Ministri i jashtëm i Serbisë, Ivica Dačić, që me të marrë sërish këtë post, tha se do të punojnë me të gjitha forcat që të mos e lejoj antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Dačić po ashtu ka thënë medjave serbe se do të ketë shtetet të tjera që do të tërheqin njohjen për Kosovën. Ai ka pranuar se nuk janë një pozitë të favorshme, sepse pranimi antarëve të rinë në Këshillin e Evropës nuk kërkon pëlqimin e të gjithve, por të dy të tretë së antarëve. Andaj Serbia do të vazhdoj të punoj me forca të plota, si ndaj Këshillit të Evropës, ashtu edhe ndaj të gjithë antarëve, sepse, si që dihet, pranimi Kosovës do të ishte precedent i rrezikshëm dhe një goditje e rënd për këtë organizat. Kërkesën e Kosovës për pranim në organizata ndërkombëtare, Dačić e quan kërcënim dhe shkelje të marrëveshjes së Washingtonit. Deklarata e tij vjen në vlugun e angazhimit ndërkombëtar për arritjen e një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Kryetari i Nismës Socialdemokrate Fatmir Limaj gjatë fjalimit në Konventën Politike të Nismës Socialdemokrate adresoi kritika ndaj qeverisjes së vetëvendosjes, duke thënë se kryeministri Albin Kurti do të bëjë kompromise të dëmshme për vendin. Sipas tij, Kosova do të shkojë drejt një marrëveshje e cila nuk do të ketë as njohje e as antarësim në OKB. Nga e që ne po shohim, Kosova do të shkojë drejt një marrëveshje si las do të ketë as njohjen e as antarësimin në OKB. Për më tepër, nëse shkojmë këtë logjik, do të jetë edhe më keq. E do ta ketë edhe zëtnisin fuqishme mbrana. Dhe kjo
Ky do të jetë dhurata shërbimi që Albin Kurti kam jafi Kosovës. Dhe gjithë atyre që kanë votuar për Patriot. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, bashkë me deputetën e kuvendit nga ky subjekt, Time Kadriaj, zhvilluan takim me bashkëkandidatarë që jetojnë e veprojnë në Austri. Me këtë rast, Haradinaj ka folur për krizën ekonomike dhe politike në për të cilën po kalon Kosova. Bashkëkandidatarët i dhanë mbështetje të pakursyer vendit në momente shumë të rëndësishme të rezistencës, luftës dhe shtet ndërtimit. Në një postim në Facebook, Haradinaj bëri të ditur se ka vënë pa edhe një herë rolin e bashkëkandidatarëve në forcimin e konsolidimin e shtetit. Ai ka takuar edhe biznesmen shqiptar në Vjenë, para të cilëve ka shtruar nevojën që mërgata ta shehë Kosovën edhe si vend ku mund të zhvillojnë biznese dhe të investojnë. Motrat e vëllezërit tanë që jetojnë jashtë vendit janë edhe partnerët tanë në zhvillim. E Kosova e fort fuqizon edhe më shumë njerëzit e saj në mbar botën, ka thënë Haradinaj. Zëvendës kryeministri par i Maqedonisë së Veriut Artan Grubi konsideron se Kosova duhet të marrë shembullin e shtetit të tij në mbylljen e çështjeve të hapura dhe rrugën për të ardhmen evropiane. Sipas tij nuk ka zgjidhje tjetër përveç njohjes së pavarësisë së Kosovës nga Serbia, derisa shton se ky është përfundimi të cilin e mbështet dhe pranon Maqedonia e Veriut. Numri 2 në qeverinë e Maqedonisë së Veriut thekson se Kosova duhet të hap perspektivën e saj për antarësim në NATO dhe në Bashkimin Evropian, duke shtuar se ka mbështetjen e këtij shteti për të arritur aspiratat e saj. Kosova nuk mund të mbetet vendi më izoluar në Europë. Kosova duhet të hap perspektivën e vet për antarësim në NATO, duhet të hap perspektivën e vet për antarësim në Bashkimin Evropian dhe për të ka mbështetjen tonë absolute. Do thot pas një hamendje, pas një dyshim dhe jemi në dispozicion 100% të agendës dhe kauzës së shqiptarëve në Kosovë për të arritur këto aspirata duke përfshirë edhe dialogun me Serbinë. Në kontekst të kalimit të mosmarrëveshjeve në Ballkanin Perëndimor, Grubi thot se duhet marrë shembull Maqedonia e Veriut në çështjen që kishte me Greqinë dhe Bullgarinë, zgjidhja e të cilave i hapi rrugë drejt Bashkimit Evropian. Elita politike në Kosovë dhe elita politike në Serbi duhet të marrin shembullin e Maqedonisë së Veriut, si dhe Greqisë dhe Bullgarisë në mbylljen e kontesteve dy palëshe bilaterale në mënyrë që të hapet rrugë për të ardhmen. Nuk ka zgjidhje tjetër për çështjet e hapur në Europën Jugëllindore, midis Prishtinës dhe Beogradit, pa njohjen e pavarësisë së Republikës së Kosovës nga ana e Republikës së Serbisë. Zëvendës kryeministri i Maqedonisë së Veriut Artan Grubi vlerëson se Prishtina, Tirana dhe Shkupi duhet të koordinohen më shumë në politikën e jashtme, sepse sipas tij janë vonuar në këto përpjekje. Prishtina, Tirana dhe Shkupi duhet të koordinohen shumë më tepër politikën e jashtme, në veçanti në mbrojtje të vlerave të luftës shërimtare, të ushtrisë shërimtare të Kosovës, po edhe të përpjekjeve të gjithë shqiptarëve në Europën Jugëllindore për liri, drejtësi, barazi dhe pavarësi në Kosovë, si dhe njohje reciproke midis Kosovës dhe Serbisë. Ky bashkërendim i aktiviteteve tona është domosdoshmëri dhe vlerësoj që jemi vonë në këto përpjekje dhe do kisha mbështetur iniciativën qoftë ajo të vije nga kryeministri Kurti apo kryeministri Rama, ndërsa neve na kanë në mbështetje gjithmonë dhe siç e them shpesh, asnjë e keqe Kosovës nuk mund t'i vije nga Shkupi as nga Tirana, përkundrazi do ketë mbështetjen absolute në çfarëdo qoftë nisme rajonale, kontinentale apo edhe globale. Grubi përmend këtu edhe nismen e kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama në kërkesën e tij për të hedhur poshtë akuzat për trafikim të organave të cilat janë miratuar disa vjet më parë në Këshillin e Evropës në kuadër të raportit të Dick Martit. Qytetarët ankohen se në raftet e marketeve kanë hasur shpesh produkte me afat të skaduar apo afër skadimit. Në Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinarisë ndërkaq flasin për numër të vogël të inspektorëve, kurse në shoqatën konsumatori thonë se sipas matjeve vetëm 1% e produkteve inspektohen.
Prej fillimit të vitit e deri më tani, inspektorët kanë larguar nga tregu mbi gjysmë milion produkte që nuk i kanë plotësuar kushtet për siguri dhe konsum, thonë në Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinës. Edhe pse të drejtat e konsumatorëve janë të mbrojtura me ligj, qytetarët në vazhdimsi ankohen për cilësinë e produkteve në markete. Ata ndihen të rrezikuar, teksa thonë se tregtarët po manipulojnë me afatin e përdorimit të produkteve ushqimore. Nuk e di se ku është foj. Ata e din ku o foj, sepse do të më konë kontrola e këtyne inspektorve, me i kontroluën zdo shqitore, e jeveç me shkue aty ku me i kalzot që po vi, po do të me shkue surprizë mja bo shamu. Na ma shumë marëm këndër shëndetit, të rëzikshme shumë janë, se pja ndrojnë, po prap që ato janë adin, a fati është i skadun. Në Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinës, thonë se ka disa vite që kanë parashtruar kërkesa për rritje urgjente të numrit të inspektorve në sektor të fitosanitarisë dhe veterinës. Llojet e produkteve të azësuara janë të ndryshme dhe po ashtu arsyet janë të ndryshme, së cili produkt që për ndonjë arsye nuk i ka plotësuar kushtet ligjore për siguri dhe konsum, lejem për konsum, ai produkt është larguar fillimisht nga tregu dhe pastaj ka pasuar azësimi. Ndaj palëve që kanë vendosur në treg produkte jo të sigurta, gjithmonë iniciohet flet paraqitje për gjykatë dhe pastaj për mosën dëshkimore vendos gjykata. Ne si autoritet me trupat inspektuese kemi për obligim largimin nga tregu të secilit produkt që nuk i plotësojnë kushtet e sigurisë për konsum. Selatin Kaçaniku nga Shoqata Konsumatori vë në pah produktet e dedikuara për azgjësim, në të cilat kanë hasur gjatë monitorimit në teren, por që më pas janë rikthyer në tryezat e qytetarëve. Dhe kjo është një gjë shumë e rrezikshme. Është e rrezikshme edhe nëse shikojmë nga arsyeja se nëse marrim kafshën e ngordhur si të skaduar, ne si organizatë, sa ekziston të organizata, derisa nuk shpallim monitorim, e patëm një sinjal nga peja se një kafshë e ngordhur me transport të pastrimit në pej është transportuar deri te një kasap dhe deri te një përpunues i mishit. Kaçaniku thekson se sasia prej gjysmë milion kilogram e produkteve të azgjësuara tregon pasojat e mungesës së inspektorëve dhe mospërkrahjes financiare të Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinës. To 500.000 kilogramshët, këto gjysmë milionshët tingëllojnë bombastik në mediume, por ja që ne pakës jemi malicioz, gjithmonë na shkon mendja tek nga e keqja, por jo po arsye, siç e thash ta dy shembuj, me shumë arsye ne gjithmonë mendojmë ata në kodet, a thua vall, edhe sa artikuj të skaduar, edhe sa artikuj të pasigurt kanë kaluar nga kontrolli, janë shmangur kontrollit dhe kanë mbrirë në tryezat tona. Shitja e produkteve me afat të skaduar është ndaluar me ligjin për mbrojtjen e konsumatorit. Për pos gjobave, ky ligj parashe edhe ndalimin e ushtrimit të veprimtarisë deri në 6 muaj të bizneseve që shesin produkte të tilla. Testimi i unazës qendrore në kryeqytet që përfundon sonte shkaktoi huti dhe reagime të shumta që në ditën e parë shkakui të llovisë që nevrikosi pjesëmarrësit e trafikut në rrugët e Prishtinës. Gjatë weekendit, ndërkaq, situata ishte më e qetë. E djela ishte dita e tretë dhe e fundit e testimit për shëndrimin e gjithë unazës qendrore të kryeqytetit në qarkore një kashe për automjete. Mungesa e veturave në fundjavë duket se ka ndikuar që të mos ketë të lovi në trafik. Edhe pse rrugët kryesore drejt sheshëve të kryeqytetit i frekuentojnë vetëm këmbësorët, ata megjithatë thonë se këto ndryshime kanë efekt gjatë vikendit, por jo edhe ditëve tjera nga që të lovit në rrugë janë shkaktar të vonesave në punë. Sot mirë, se s'ka qarkullim shumë, edhe dje s'ka pas shumë, të shohim tash a u stabilizu na e mësu në rrugën apo si. Gjatë ditëve të javës nuk po di, po bëhet kolon shumë e madhe për automjete, kështu që për gjatë javës nuk isha thonë, po për vikend po, ja vlen. I think that it's more important that the workers get to work early and on time in the morning than the kids can play their bicycles on a Sunday afternoon, so I think that they should just put it back to how it was. Ka të tjerë që mendojnë ndryshe. Tepër mirë është, shumë mirë. Mu po më pëlqen shumë. Me dal njerëzit pak me shëtit, me fëmijë, me luajt fëmija, me hapsin pak me madhe ajri, shumë i pashtë.
Zile mirë duhet me konë, gjithsesi. Sa të lëvije ma dhe gjithë për shumë se që ka u bu. Po hale edhe ma, shumë e ma shumë duhet mu kujdes edhe me bo zilje. Se të lëvije ma dhe... Bile, ko gjë që ditë na isha ka ere një e përren, ka njëri në kërë tek edhe u dollë. Drejtori i shërbimeve publike në komunën e Prishtinës, Ilirik Musliu, këtë testim e konsideron të jetë të suksesshëm, para se të merret një vendim final, thot se janë në pritje që task forca të dalë me propozim për të marrë pastaj vendimin. Paralisht na ashtu që kemi njoftu këtë testi i tretë, testi i fundit që është bërë për qarkurën një kahore, pra për qarkurën e mbrëmshme të kryet qytetit. Vedeni dy testimet e para e mbo ditëve të shtunë edhe djelë, ndërsa testimi i fundit është vendosë me qenë edhe një ditë punë, pra, jo vetëm ditë vikende, për arsye se task forca ka kërku me qëllim që informatat të cilat i marim, pra, me përfshi edhe një ditë punë. Testimi i qarkorës që nisi të premten, ngjalli reagime të shumta, shkaku i kaosit që u krijua në për rrugët kryesore të Prishtinës. Se bletaria nuk është vetëm hobi apo trend kalimtar, këtë më së miri e shpjegon Jehona Abdullahu Dabiçaj nga Deçani, e cila është diplomuar në master për menaxhiment dhe teknologji. Ajo thot se bletaria për të është jetë. Krejt kjo nisi para më shumë se një dekade me fare pak koshere bletosh, duke arritur tani në 800 sosh. Jona Abdulla Dabiçaj nga Prilepi i Deçanit nuk është ndalur punës në bletari për 13 vjet. Ajo rrëfen për arsyet pse ka vendosur të merret me bletari. Me qenë se dëshira ime shumë e madhe dhe motivimi i madh për mësim dhënje dhe mësim nxënje nuk kum pas sukses të jemi punësuar. Kum vazhduar duke i parë kushtet ekonomike të familjes, kum vazhdu me biznisin familjar, të cilin e kemi bletarin të trashëguar nga familja, deri në momentin që do të punësohem dikon, por rastësisht nuk do të alonash biznisin e bletarisë. Falë angazhimit dhe përkushtimit të përhershëm, Jona Dabiçaj thotë se shumë shpejt e ka shtuar numrin e bletëve. Tani në vitin 2022 kemi patri bletë, 100 bletë, të cilat një sezonin e punës shumë në 3 mëngjesit dhe vazhdojmë deri në 12 natës, punojmë, ndërsa jashtë sezonin shumë në 8 varësisht për kushteve klimatike dhe proceseve të punës në bletari. Pas ofertë edhe me shku jashtë Kosovës, më kanë edhe trajnire bletarisë dhe por me qenë se dëshire ime dhe amaneti i prendve që fëmijët e mi më shkullu dhe shkullën e mesme në Kosovë, deri atër jam dizavantash me nejtë Kosovë. Jona Abdullahu Dabiçaj thot se kosovarët kanë krijuar shprehi dhe kulturë për mjaltin si ushqim të përditshëm. Banorët e fshatit Voljak të komunës së Klinës ankohen për mungesën e urës që lidhë këtë fshat me komunën e Gjakovës. Kërkojnë nga komuna që sa më shpejt të gjejnë një zgjidhje. Ndërkaq këta të fundit premtuan që së shpejti do të nisë ndërtimi urës në këtë fshat. Banorët e Voljakut të Klinës nuk kanë arritur dot ta zgjidhin problemin e infrastrukturës rrugore, andaj për të lidhur me rrugën që çon në Gjakov, detyrohen të bëjnë më shumë se 10 kilometra, për shkak se ura në afërsi të fshatit që lidhet me rrugën kryesore është vetëm për këmbësor, por jo edhe për vetura. Banorët sërish kanë kërkesë për pushtetin komunal të Klinës. Po neve na kesh gëzu shumë se pika por e shkurton rrugën për një 8-9 kilometra, në vend që mi shku në 9 kilometra rrotull, këtu për 50 minuta ishëm shku. Edhe kishëm dalë në rrugë për Gjakov, po tash na po shpresojmë, po presim që të nderet jenë morë. Po duhet 6 kilometra, ne 6-12 kilometra duhet mi bonu në përmavar të shpija jemi. A këtë bonë letësim fartë, po mundësia, po kjo shumë jemi. Kryetari Komunës së Klinës, Zenon Elezaj, thotë se ndërtimi urës ka qeni planifikuar shumë kohë më parë, mirë po për shkak të rritjes së çmimeve është ndërprerë ndërtimi saj. Premton që brenda këti muaj do të zgjidhet ky problem. Dhe tani më janë ndërtu pilotat, është ndërtu bazamenti, po presim që këtë ditë shumë shpejt si pas kompanisë që brenda një muaj të vendoset edhe ura dhe të zgjidhet ky problem të i cili vërtet ne e kemi identifiku dhe si problem dhe po që është kontraktu vitin e kalum, po ju si që djetë, çmimet këtë vit kanë qenë shumë të ngritura dhe
edhe ky projekt është i atakuar nga ky proces tani më që dihet. Ura në fshatin Voljak të komunës së Klinës momentalisht paraqet rrezik edhe për këmbësorët. Shkollat profesionale tashmë janë bërë mundësi më e lehtë punësimi edhe në vendin tonë, por për fat të keq këtu vazhdon të mbizotroj ideja se nxënësit e mirë shkojnë në gjimnazë ndërsa të dobtit në shkolla profesionale. Megjithë këtë është rritur interesimi i të rinjeve për këto shkolla, pikërisht për shkak të mundësisë për punësim. Shkollat e mesme profesionale ofrojnë mundësi për qasje më të shpejt në tregun e punës. Por në shkollën profesionale Shtjefan Gjeqovi në Prishtinë, thonë se përkundër rritjes së numrit të nxënësve këtë vit, vajzat janë më pak të interesuara për drejtimet profesionale. Drejtori i shkollës Blerim Gërvalla thotë se 70% e të diplomuarve në shkollë janë punësuar. Aktualisht shkollën tonë mbyllim mësimet rreth 950 nxënës, 30% dikun janë femra, kurse pjesa tjetër apo 70% janë meshkuj. Por Suheila Fona ka thyer para gjykimet e rrethit se vajzat duhet të ndjekin vetëm gjimnazin. Ajo sot është ndër nxënësit e pakta në këtë shkollë në profesionin e konfeksionerit të tekstilit, të cilin e ka ëndërruar që nga fëmiria. Ka profile shumë të mira, po njona prej tyne që ne kom zgjedhë si më e mira ka qenë konfeksioner, se si fëmijë kom pas pasion artin. Se qasja në punë kanë më të lehtë pasi të përfundojnë shkollimin profesional, e thot edhe Arnil Mehmeti, i cili synon që të gjej punë jashtë shtetit. Ja ime që kom gjithë këtë drejtim është pëse kom edhe familjar, për shembull si agji, është inxhinjer edhe si fëmije kom pa dhe më ka pëlqy shumë. Më thonë, une kom vendosë që me vazhdu edhe une, dhe më thonë, kom provu edhe disa profesionat tjerë, po kjo më ka flajt ma shumë. Njohësi i arsimit Jonus Salihaj konsideron se janë paragjykimet në rrethin shoqëror që vajzat nuk i preferojnë shkollat profesionale, ndonëse siç thekson, drejtimet në shkolla nuk janë vetëm për djem apo vetëm për vajza. Në kod fund, për shembull, vajzat e frekuentojnë shumë këtë lëmin e shëndetësisë, po për fat keq lëmi i shëndetësisë dhe mjekësisë sociale që kemi ne në Prishtinë dhe në shumë qendra të tjera, por edhe në shumë institucione private, kryesisht po rekruton fëmijë për mi periudhë për perëndim. Por teknikë ndryshëm që po na shkojnë perëndim, aty dominojnë vajzat, shumica e tyre absolute është vajza. Por lëmet që si bujqësia, për shembull, veterinaria për punim ushqimi, gjeologjia, zetaria, biometalet, grafika, këtu kemi më shumë meshkuj se vajza, pra Këfar paragjykimi, këfar butkuptimi negativ ka ekzistuar edhe para luftës dhe tash veç është thellu më shumë. Salihaj vënë në dukje se shkollat profesionale nuk janë funksionalizuar pasi që Ministria e Arsimit nuk i ka trajtuar ato si prioritet, thekson se tekstet të shkollave profesionale nuk janë në përputhje me tregun e punës. Këto qasje negative nga Ministria e Arsimit dhe Teknologjisë i kanë bërë shkollat profesionale jo atraktive, sidomos për vajza. Në Kosovën janë gjithsej 68 shkolla profesionale. Të hënën do të filloj vaksinimi kundër gripit sezonal në Kosovë, andaj Ministria Shëndetësisë thërret qytetarët që të vaksinohen kundër gripit sezonal si dhe të marrin dozën përforcuese të vaksinës kundër COVID-19. Ky vaksinim si pas Ministrisë duhet bërë herët për të krijuar imunitet për para se virusit të përhapët gjerësisht në fund të vjeshtës dhe dimrit. Personat me rrezik të lartë për komplikime serioze të gripit përfshin të moshuarit, fëmijët e vegjël, gratë shtatzëna, njerëzit me kushte të caktuara shëndetësore ose sistem imunitar të kompromentuar. Disa nga të njëjtat grupe janë gjithashtu në rrezik të lartë të komplikimeve edhe nga COVID-19, thuhet postjerash në rekomandimin e Ministrisë së Shëndetësisë. Shikues të nderuar, kjo ishte e tëre përgatitur për këtë edicion informativ. Informacionet më të reja i gjeni edhe në portalin tonë rtv21.tv. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, miru pafshim.